Ditën e diel me datën 23 shkurt do të zhvillohet aktiviteti një ham për Durrësin pranë sheshit Liria. Për shkak të marshimit sensibilizues me një itinerar prej 5 kilometrash, por edhe për arsye sigurie, bashkia e Durrës njofton qytetarët se shumë rrugë do të bllokohen prej orës 9:30 deri në 11:00. Konkretisht, sheshi Liria, bulevardi Dyra, rruga Hafiz Podgorica, rruga Dëshmorve, rruga Aleksandr Goga, bulevardi Epidam, rruga Anastas Dursaku, rruga Epikateve, rruga Taulantja, hyrja numër 1 e portit dhe dalja numër 2 në port. Eventi do të startojnë në orën 9:30, ku do të bëhet dhe ceremonia e hapjes pranë Pallatit të Kulturës Aleksandr Mojsiu për të vijuar me garën dhe pasaj ceremoninë e shpalljes së fituesve. Në vijim, prej orës 11:30 deri në 13:30, do të ketë një koncert me muzikë live.